Manaj nuk e kishte paramenduar asnjëherë se 2 prilli i vitit 1999 do të ishte hera fundit që do ta shete djalin e tij Yllin. Përderisa ishte duke shkuar me 2 vëllezërit e tij nga Kralani i Gjakovës, ku po strehoi me familje në Glloçan të Deçanit, atij për një moment i bie ndërmend për djalin e tij. Sikur po paralajmëronte intuita për atë që do të ndodhte më pas, ende pa u nisur, Manaj i bie pishman që nuk e mori djalin me vete. Por atë, ndjenja pishmanit do ta shoqëronte përjetësisht nga 2 prilli i vitit 1999, pasi që nga ajo ditë ai nuk e pa asnjëherë më Yllin. Pas mëngjesit që kemi ngrënë në shtëpinë e Nezir Hysenit, unë me 2 vëllezërit e mi jam nis dhe për një sekond ose 100 pjesë sekondit kam thonë se mora Yllin me veti. Dhe se ka marrë me veti, ai ka mbet aty dhe ka vazhdu, qysh ka vazhdu, ndërsa unë me 2 vëllezër kemi shku në Glloçan, në kthim ka pas granatime të mëdha, jemi kthy prapë, çashtu ka vazhdu një farë odisejade tepër e rëndë, tepër e vështirë, po që është më keq që ne kemi marrë vesh që Kralani ka ndodhur shumë ditë më vonë. Manaj për një kohë ka qenë edhe kryetari i Komisionit Qeveritar për të Pagjeturit. Përveç djalit e tij, ai vazhdon të ketë të zhdukur nga lufta e fundit në Kosovë edhe 6 anëtar të tjerë të familjes së ngushtë. Të gjithë të zhdukur nga masakra e Kralanit me 4 prill 1999. Pa një renditje formale, po është djali im Ylli Manaj, është djali i motrës Kushtrim Raci, është dhanri Isa Gashi, është Bashkim Regjepaj djali Dajes, është Bashkim Regjep Feriz Regjepaj dhe që është gjetë prej trupit Borim Regjepajt një pjesë e skeletit. Sa vjetë kanë qenë kur janë zhdu, kur kanë ndodhur ngjarja? Kanë qenë 3 përveç dhëndrit. Djali motrës ka qenë nxënës i klasës 8. Djali im ka qenë maturant i gjimnazit Luish Grakuqi. Vllau ka qenë dikun 23-4 vjeçar. Djemtë e Dajes po ashtu të asaj moshe, ndërsa dhëndri ka qenë pak më i vjetër, dikun rreth 35 vjetë. A janë kretë të zhdukur nga njëti vend, njëta ngjarje? Të gjithë janë në rastin e Kralanit, me 4 prill në Kralan, ka ndodhur ekzekutimi i 86 trupave, për 86 njerëzve. Në fakt, aty kanë qenë të strehum në fshat një pjesë e madhe qytetarëve të Klinës edhe të fshatrave përreth, me datën 2 prill kanë hyrë forcat serbe, ushtria dhe polici, dhe janë grumbulluar njerëzit, masë e madhe njerëzve, kanë nda mashkujt, ndërsa femrat dhe fëmijët i kanë liru, e kanë mbajtur në shtet rrethim pas ditën e 2 prillit, mandej gjithë natën, me 3 prill po ashtu, me 3 prill në mramje, ka qenë dita e shtunë, para ty është paraqit një kapiten i ushtrisë serbe atëherë, kapiten në fakt major Grujić, edhe u ka thonë se janë rrethonat luftës, po sjellim kamiona me ju përcjell dhe po ju lirojmë. Manaj rrëfen edhe momentin kur forcat serbe kishin marrë Yllin që po qëndronte me gjyshin e tij. Sipas tij, serbët i kishin thënë babait të tij për Yllin se këtë edhe 7 të tjerë kemi me t'i prej në qafë. Pra jo fillimisht keni qenë në Klinë? Po kemi qenë Klinë dhe kemi shkuar në Kralan, po për fatin unë atë ditë nuk kam qenë aty sepse në mëngjes e 2 prillit kam shkuar me 2 vëllezërit e mi dhe me një dhënër tjetër prej Kralanit në Glloçan, ku kemi pas pjesën tjetër të familjes. Kryesisht fëmijë dhe pjesën femërore të familjes, dhe nuk kam ndodhur aty. Ata në mramje kanë sjell vetëm një kamion dhe në atë kamion ka hyp baba im me 4-50 vete tjerë. Baba im tash i ndjer ka marrë djalin tim Yllin, nipin e tij për dorë, me marrë me veti, po një milic serb i Gjakovës, përndryshe i Klinës, Bora Joksimović, ja ka marrë djalin tim prej dorë, si ka lanë me hyp në kamion, edhe i ka thonë këte edhe 7 të tjerë të kemi t'i prej në qafë. Tekstualisht kështu ka thonë, dhe ajo është nda aty dhe nuk është pa Ylli, sepse Yllin dhe të tjerët i kanë mbajt edhe natën mes 3 dhe 4 prillit, me një numër dikon rreth aproksimativisht, ndoshta 200-300 vetë, dhe të dielën e 4 prillit në mëngjes, dikon rreth orës 8:30 ose 9,
kanë liru pjesën më të madhe, 80-60 i kanë i kanë shpërndar në për shtëpi, në për bodrume, dhe kanë bërë ekzekutimin në grupe. Manaj thot se nga rasti familjes së tij është arritur që të identifikohet personi që ka marrë djalin e tij dhe e ka ndarë nga familja. Por sipas tij, askush asnjëherë nuk është gjykuar e as dënuar për krimet në fshatin Kralan. A është identifikuar dikush prej e zinxhirit komandues ose prej ushtarëve serb që kanë kryer këto krime edhe a është gjykuar se dënu? Jo, unë di vetëm direkt për Bora Joksimovicin, sepse ai në rastin e familjes time është ai që i ka ndau. Në fakt djalin s'paku ka marrë prej dorës të babës dhe ka treguar se çfarë do të ndodhë me ta. Kështu nuk ka të identifikuar të tjerë përveç këta që po përmendin. Jo, sigurisht. Aty është prezantuar publikisht edhe Majer Gruiç, një epror i ushtrisë serbo-jugoslave të atëhershme, si epror i garnizonit të ushtrisë në Gjakov. Dhe ju ka premtuar, siç thash, për sjell kamion, ka sjell një kamion vetëm, dhe të tjerë s'paku nuk di. A ka dëshmitar ose të mbjetun nga masakrat e Krelanit? Vetëm një. Vetëm një. Një Hisen Krasniqi është, ai ka shpëtuar me 4 plagë në trup dhe ai rrëfen qartë rastin e grupit tij, sepse thot na kanë grumbulluar nga 7-8 vetë dhe 2-13 vetë, edhe na kanë fut një pjesë në këtë hyrje, një pjesë në atë hyrje, për grupin e tij flet qartë, din kush ka qenë, nuk din për të tjerët, për kanë dëgjuar krizma dhe sa kanë përfunduar punën, kanë qenë thot 7 polic, i kemi lut mos na ekzekutoni, mos na vrani, ju kanë marrë çka kanë pas. Dhe i kanë ekzekutuar jo me rafale, po me të shtena një nga një kështu për ta pa njëri tjetrin. Dhe fati i tij, ai kur është godit, ka ra ndodhe mbi trupin e tij ka ra trupa të tjerë. Dhe thot sa janë nis ata, 4 janë nis më herët, 3 të fundit, sa kanë kthy shpinën prej nesh, ai ka shku zhagës. Bile thot se kam biseduar me te, kam edhe në një intervistë, thot po ta kishin kthy kokën mbrapa, kishin më pa dhe sigurisht kishin më ekzekutuar, po fati i tij ka qenë. Ka shku 2 kilometra jashtë katonit, e kanë gjetë 2 ushtarë të Çekës dhe ka shpëtuar me 4 plagë të rënda në trup. Në kohën kur është ekzekutuar, Yll Manaj, djali i Ramës, ka qenë nxënës në gjimnazin Luiç Gorakuçi në Klinë. Rama thot se ai ka qenë një dhën pas teknologjisë informative, e madje pa modesti thot se ka qenë një nga nxënësit më të mirë të gjeneratës. Ëndra e tij për të vazhduar shkollimin pas gjimnazit beti në gjysmë, sepse u vra dhe u zhduk nga forcat serbe. Fat që Ylli në atë kohë ka qenë në gjimnaz vitin e fundit. Me çka është marrë në atë kohë? Çka ka pas pasion? A është marrë me sport? Ylli për shkak të vërtetës, e them, nuk duket pa modesti, po ka qenë nxënësi më i mirë jo si gjeneratës vet, po ndoshta të gjitha gjeneratave në gjimnaz. Dhe them shumë sinqerisht, në 3 vitet e fundit të jetës së tij, përveç gjumi dhe ushqimi, kur nuk e mujt me pa libër në dorë. Ai ka qenë jashtëzakonisht i përkushtuar në shkencë, ka fol gjuhën anglishte për habin time, tepër mirë, ka qenë i orientuar shumë në teknologji informative. Në vitin 96 unë kam pas blerë një kompjuter atëherë dhe punonte shumë mirë sa me profesorin e tij, ky e ka ndihmuar profesorin në teknologji në kompjuter, ndërsa ai e ka ndihmuar në matematikë. Domethënë ka qenë një personalitet që ka premtuar shumë. Temën e diplomës e ka lënë ndërshkrim, që jam i bindur se kish me mbërrit shumë, jo vetëm për veten e tij, po për kontribut pak më të gjatë. Që ka pas nërmend me vazhdu në fakultet? Ai ka pas nërmend teknologji informative me vazhdu, edhe pse atëherë nuk ka biseduar ende, ka pas diplomën para vetit, po ka qenë i dhënën me afinitet ndaj teknologjisë informative shumë. Me 11 identifikime që janë kryer së fundmi në muajin mars, aktualisht sipas Komisionit Qeveritar për të Pagjeturit në Kosovë, janë edhe 1577 persona, të cilët konsiderohen të zhdukur nga lufta e fundit në Kosovë. Në dhjetor të vitit 2024, Kosova dhe Serbia ishin pajtuar për zbatim të plotë të deklaratës për personat e pagjetur. Kjo deklaratë përbashkët në mes të 2 shteteve ishte miratuar në maj të vitit 2023 në kuadër të dialogu dhe përbante zotime si qasje të plot në informacione të besueshme,
mes tyre edhe ato me status të klasifikuar, vënien e dispozicion të gjitha dokumenteve më rëndësi për përcaktimin e fatit të personave të zhdukur, si dhe punë të përbashkët përmes një komisionit të kryesuar nga Bashkimi Evropian.